Ama sikurse rahmetlika që ka shku me namaz e me Kuran, e vëllai, këto janë bo hazët 70 vite sa e ka pas. E lom ata që i përcjell me namaz. Do të me i kajt ata që janë nëpër tokë edhe nuk falin namaz. Se ata që i përcjellin do të me thonë elhamdulillah. Ai Molla Feridi e kallzon një i qaj, thot, shiq ma ato shiqirat e ka një prallë, thot, shiqir që ka vdek. Tre herë i ka thonë. Pse? Po thot, ka shku për në caktimin e Allahut. Ka lon evlat, ka lon kejt, s'ka shku me hasëm. Po vdekje e zezë me shku pa iman, pa shahadet, e pa namaz. Edhe ata jo vdekje, ka vdesin plot. 7 miliard janë, 5 miliard e gjysa 6 janë që vdesin, edhe ata vdesin, ama vdesin pa iman, pa shahadet. E vdekje e bërë, thot, me shku me shahadet, me namaz. Edhe kjo vdekje, ama vdekje e bërë, e qëtë karikën e pret, Do të thonë sikur se ju që e keni nxjerr karikën e prin edhe bëni një dua, do të thonë pa rahmetlikët, ne mes me fol asnjë sen, po vetëm ma dikush në një plak që ma pak ka gjëna, me thënë Allah e xhennetin, e keni lajt atë obligimin dhe rahmetlikës. Zoti xhennetin. Zoti sabën.